Ibn Kaim el-Gjeuzije. Kopshti të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve. Sinonimet e dashurisë në gjuhën arabe dhe kuptimet e tyre. 13. Denef. Sëmundje kronike. Fjala denef si sinonimi dashurisë është përdorur shumë rrallë ndër arabët e hershëm, ndërsa të më vonshmit janë dhënë shumë pasaj. Në fakt, arabët e hershëm e përdorin të fjalë për sëmundjen kronike. Kështu në mënyrë alegorike, ata e quajtën dashurinë kronike sëmundje kronike. 14. Shëgju, dashuri që pasohet nga shqetësimi dhe ankthi. Shëgju në gjuhën arabe i thonë dashuris që pasohet nga shqetësimi dhe mërzia. Në fjalorin El-Siha thuet, shëgju quhet shqetësimi dhe mërzia. Gjithashtu, shëgji i thonë edhe mbytjes nga kockat apo nga ndonjë ushqim tjetër. Dashuria është quhetur kështu se gju për shkak se edhe ajo ngec të njeriu ashtu siç i mbetet ushqimi në gryk. 15. Shauk. Mall, dëshire zjarrt. Shauk është udhëtimi i zemrës nga i dashuruari tek i dashuri. Kjo fjalë është përmendur edhe në sunet, në një hadith të transmetuar nga Amar ibn Jasiri. A i fali një namaz, por e fali shkurt. Dikush i tha, o e buje gdhan, shkurt u fale. Amari i tha, gjatë namazit dhash disa lutje që i kam dëgjuar nga i dërguar i Allahut paqja e Allahut qoftë mbi të. O Allah, me dijen e së fshehtës që zotëron dhe me fuqinë që ke për të krijuar, më jep jetë aq sa jo të jetë e mirë për mua dhe më jep vdekjen kur ajo të jetë më e mira për mua. O Allah, bëm që të kem frikë në fshehtësi dhe haptazi, bëm që të të them të vërtetën në zëmërim dhe në gëzim. O Allah, unë të kërkoj të jem një koqirë në pasuri dhe në varfri, të kërkoj begati të pafundme dhe knaqësi të pandërprerë, të kërkoj që të më bësh të kënaqur me fatin, kaderin, dhe të më japësh një jetë të lehtë pas vdekjes, të kërkoj që të më japësh kënaqësinë e shikimit në fytyrën tënde dhe një mall të zjartë për takimin me ty. Të gjitha këto të kërkoj të më japësh pa kaluar unë do një vështirësi që do të më dëmtoj dhe pa kaluar do një sprovë që do të më devijoj nga rruga e drejtë. O Allah, na zbukuro me stolin e imanit dhe na bëj udhëzues të udhëzuar. Si pas një gojdhane izraelite, Zoti ka thënë, sa shumë po zgjat malli i të devotshmëve për të më takuar, por unë jam më i dëshiruar për t'i takuar ata. Allahu i madhëruar ka thënë, kush shpreson takimin me Allahun, s'ka dyshim se afati i caktuar prej ti, Allahut do të vi pa tjetër. Një nga njohësit, Arif e Allahut ka thënë, me qënë se Allahu e një mirë dëshirën e zjartë, të dëshuruar dhe me të për të takuar, e caktoj për ta një takim që të qëtësoj zemrat e tyre. Gjithsesi, kjo fjalë përdoret në gjuhën arabe si një nga sinonimet e dashurisë. Në librin El-Siha thuhet, shauk dhe ishtijak i thonë tërheqjes që ka shpirtin dhe diçkaje si dhe ndezjes ndjenjave. Një poet ka thënë, o shtëpi e mejtë, e ngritur mbi shtuf, ndeze mallin e të dëshëruarit. Njohësit e dashurisë kanë mendime të ndryshme për këtë ndjenjë malli dhe dëshirët e zjartë, nëse ajo pushon apo jo kur personi bie në kontakt me atë që dëshëron.
Një pjesë kanë thënë, për deri sa shuk I thonë udhëtimit të zemrës të hidashuri, atëre kontakti me të është fundi I këti udhëtimi. Ajo hodhi shkopin dhe vendosi të qëndroj, e syri I ti u knaqë me këthimin e udhëtarit. Gjithashtu, shuk I thonë mallit dhe ndjenjës për një person që s'është I pranishëm, kështu që me praninë e tij kjo ndjenjë mbetet pa kuptim. Ndërsa një pjesë tjetër thonë se kjo ndjenjë rritet dhe forcohet edhe më shumë nga afërsia dhe takimi me të dashurin. Si argument për këtë, ata sjellin vargun. Nuk ka mall më të madh se sa kur çadra afrohet me çadrën. Ata thonë se përderisa Sheuk I thonë për vëllimit që shkakton dashuria dhe flagve të zjarit saj, atere kjo ndjenjë shtohet edhe më shumë nga afërsia dhe kontakti me të dashurin. Por e vërteta është se ndjenja që shkaktohet nga takimi dhe kontakti me të dashurin është I ndryshëm nga ndjenja që shkaktohet nga largësia e të dashurit. Poeti Ibn Rumi ka thënë, e përqafoje të, por shpirti sërisht ndjen mall. Vall, pas përqafimit, a ekziston më afërsi? 16. Kilaba, dashuri mashtruese. Kilaba, në gjuhën arabe I thonë dashuris mashtruese që është dashuria e cila mbrin deri në diafragmë. Është quajtur e tillë sepse ajo mashtron mendjet e njerëzve. Në fakt, në arabisht, klib I thon diafragmës që ndan zemrën nga barku. Hilaba I thon mashtrimit me anë të fjalëve, ndërsa kaliba I thon gruas mashtruese. Një poet ka thënë: Ikurinia dhe dashuria e femrës mashtruese, zemra mushrua, dhe s'ka më kushta turbulloj. Gjuhëtari Ibn Sikit ka thënë, Kalab I thonë burit mashtrues, ndërsa Berk Kuleb I thonë vetimës që nuk sjell shi, pra asaj që një farë mënyre duket si kur mashtron. Po ashtu, Kuleb I thonë edhe res që nuk ka shi, ndërsa në një hadith thuet, po dhe besën thuaj s'ka mashtrim. Dashuria e meriton më shumë të quhet mashtrim, thojza, pasi ajo e verbon dhe e shurdhon të dashuruarin, ja mashtron ati mendjen dhe zemrën. 17. Belabil, vezves, shqetësim. Belabil në gjuhën arabe I thonë vezvesit dhe shqetësimit, kështu që shpesh thuhet Belabil el hub, vezveset shqetësimet e dashurisë. 18. Tebarih, mundim, vuajtje, lëndim. Tebarih vjen nga fjala berh, që në arabisht I thonë mundimit, vuajtjeve dhe lëndimit. Në frazologjin arabe thuhet tebari el hub, tebari el shauk, tebari el gjewa, pra mundimet vuajtjeve dashurisë.